Shoqëria civile është një element mjaft i rëndësishëm për demokracinë e një shteti. Për këtë arsye, misioni Passport mbrëmjen e sotme do t'i kushtohet shoqërisë civile të Shqipërisë, por jo vetëm. Dhe për të folur për shoqërinë civile, por edhe mënyrat e financimit të saj, un kam kënaqësinë që mbrëmjen e sotme të kem të ftuar tre personalitete. Bëhet fjalë për zotin Gjergj Murra, i cili është edhe drejtori ekzekutiv i Fondit për Ballkanin Perëndimor, me të cilin do të diskutojmë për këtë fond mjaft të rëndësishëm që e ka sedin në Tiranë. Për të vijuar mërtej me zotin Valdet Sadiku, i cili është përfaqësues i Ministrisë së Jashtme të Kosovës, me cilin gjithashtu do të diskutojmë për këtë fond mjaft të rëndësishëm, dhe për ta mbyllur me zotin Shpati Kolgega, i cili do të na flasë më në detaje në lidhje me aktivitetin e këtij fondi mjaft të rëndësishëm që mbështet shoqërinë civile jo vetëm në Shqipëri, por edhe në 5 shtetet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Zoti Murra, ndër të parë falenderoj që pranuat të jepni këtë intervistë për televizionin Scan. Çfarë bën Western Balkan Fund? Edhe unë ju falenderoj për këtë mundësi dhe aq më shumë për të prezantuar për shikuesit tuaj Fondin e Ballkanit Perëndimor ose Western Balkan Fund si një organizatë rajonale me qendër në Tiranë. Fondi i Ballkanit Perëndimor është një organizatë ndërqeveritare, ndërkombëtare, e cila është krijuar në vitin 2005 dhe që është bërë funksionale duke filluar nga viti 2017. Qëllimi i kësaj organizate, bazuar në marrëveshjen e nënshkruar nga 6 qeveritë e vendeve të Ballkanit Perëndimor, është që të promovojë bashkëpunimin ndërmjet organizatave dhe shoqërisë civile në rajonin tonë. Dhe thelbi i saj është marrëdhëniet ndërmjet njerëzve. Përmes aktivitetit tonë, ne synojmë që të krijojmë mundësi që njerëzit në Ballkan të njohin më mirë njëri tjetrin, të ndosin kontakte më të qëndrueshme me organizatat nga të gjitha vendet e Ballkanit. Pasi mendojmë që duke njohur njëri tjetrin, ne kuptojmë që kemi më shumë gjëra të përbashkëta se sa gjëra që na ndajnë. Dhe mënyra më e mirë për të realizuar këtë janë projektet e përbashkëta. Fondi i Ballkanit është i financuar nga qeveritë e 6 vendeve dhe vlen të nënvizohet që për herë të parë qeveritë kanë vendosur të mbështesin projektet e shoqërisë civile. Ky është një zhvillim shumë i rëndësishëm. Aktualisht neve kemi mbështetur 42 projekte, një pjesë e cilave kanë përfunduar, ndërsa një pjesë është në fazën përfundimtare. Dhe sot hapëm thirrjen e tretë për projekte, në të cilën shoqëria civile, institucionet e arsimit, të shkencës, institucionet e biznesit, shoqatat ndryshme jo fitimprurse, janë të mirëpritura që të aplikojnë me projekte. Qëllimi i projekteve nuk është thjesht për të realizuar disa aktivitete, por qëllimi i projekteve është që të krijohen mundësitë që organizatat të ndërveprojnë me njëra tjetër, të krijojnë atë networkun ose rrjetin e bashkëpunimit në rajon. Ne jemi me tërmend të surprizuar pozitivisht nga fakti që gjatë dy thirrjeve të mëparshme ne kemi patur rreth 600 aplikime dhe ka qenë 2300 numri organizatave që kanë ndërvepruar me projektet përbashkët. Është një numër goxha i lartë, 2300 partnershipe në rajon, tregon edhe njëherë për potencialin e madh që ka ky rajon për të bashkëpunuar. Ne e themi biles në njëherë edhe me kolegët tanë nga Ministritë e Jashtme të rajonit, që duket që ka një dëshirë më të madhe për bashkëpunim nga njerëzit në rajon krahasim me qeveritë dhe politikanët. Pra ka një potencial shumë të madh bashkëpunimi, i cili mendoj se duhet mbajtur parasysh edhe nga politikë bërësit për të ndërmarrë hapa më të guximshme, do thoje, për të realizuar atë bashkëpunim rajonal dhe fqinjësi të mirë që kërkohet në këtë rajon. Unë jam shumë optimist për faktin që ky potencial bashkëpunimi
do të krijojë në të ardhmen mundësi edhe për projekte më të mëdha. Siç e dini, ne jemi një fond që mbështesim projektet vogla dhe të mesme. Por mënyra më e mirë për të përgatitur për projekte më të mëdha në të ardhmen, veçanërisht në kuadër edhe të afrimit me Bashkimin Evropian, është që të kalosh nëpër këtë shkollë të projekteve të vogla dhe të mesme, me qëllim që ti jesh në gjendje të elaborosh pastaj projekte më të mëdha dhe që kanë një impakt akoma më të madh. Ndihemi optimist dhe të them drejtën, presim që edhe gjatë thirrjes tretë, që e cila është tashmë në proces, të kemi një numër të lartë aplikimesh dhe të kemi mundësi që edhe ne të kontribuojmë për atë që duhet në rajon për krijimin e një fryme bashkëpunimi larg atyre paragjykimeve dhe në ndonjë rast edhe fenomeneve negative që janë ende prezente në rajonin tonë. Po përse e përket grup moshave, themi janë të ndryshme apo janë më shumë të rindë? Pra kush është targeti kryesor dhe në këtë moment që në flasë? Është një pyetje interesante dhe lidhet një qikë edhe me misionin e fondit tonë. Sigurisht rinia mbetet forca më aktive për aplikime dhe mbetet dhe forca më interesuar, edhe forca edhe grup mosha më interesuar për të bashkëpunuar. Por kjo nuk do thotë që nuk ka edhe shtresa të tjera të shoqërisë, që nuk ka edhe grupime të tjera të cilat janë të interesuar për këtë bashkëpunim. Për shembull, janë shumë interesante projektet në fushën e kulturës, siç si ato që lidhen me, si thuash, me projektet përbashkëta për të njohur vlerat që ne i kemi të përbashkëta në rajon, por dhe ato që lidhen me historinë, ato që lidhen me kuzhinën, me traditat e përbashkëta që kemi në fushën e kulinarisë dhe të kuzhinës, por dhe projekte shumë interesante në fushën e edukimit. Ne synojmë të mbështesim më shumë mobilitetin e të rinjve në rajon, dhe në këtë kontekst janë me interes dhe projektet që kanë të bëjnë me lëvizshmërinë e studentëve, me shkëmbimin e studentëve nëpërmjet universiteteve, por dhe të trupave pedagogjike dhe trupave akademike. Ka ide shumë interesante, të cilat neve do vazhdojmë të mbështesim. Por dhe në fushën e biznesit ka idera shumë interesante, dhe në fushën e start-upeve ose në fushën e mbështetjes e ideve që kanë të bëjnë me promovimin e ideve interesante që janë në kontekstin rajonal. Gjithashtu projekte shumë interesante kemi pasur në fushën e mbrojtjes mjedisit, por dhe projekte cilat janë në zbatim, por që ne shpresojmë që do kemi edhe në të ardhmen, janë ato që kanë të bëjnë dhe me element të integrimit europian, projekte që kanë bëjnë me promovimin e rolit të gender të grave në shoqëri, ose projekte që kanë bëjnë me shtresat e më pak të mbrojtura, ose me minoritetet që janë në rajon. Njëkohësisht edhe media dhe bashkëpunimi në fushën e medias mbetet një nga fushat ku ne kemi pasur dhe shpresojmë të kemi edhe projekte në të ardhmen. Zoti Mura, nga jo që dhe ju prekni në takime rajonale, sa është interesi për të njohur njëri tjetrin? Sepse ne shpesh kemi informacione për vende shumë të largëta, por nuk e njohim mirë njëri tjetrin për flasë për vende të rajonit. Në Shqipëri mund gjesh shumë lehtë njerëz që mund të kenë informacion për zhvillimet në Amerikë që shumë larg, por nuk njohin zhvillimet rajonale. Besoj se ne e kemi edhe në gjithë vendet e rajonit, është interesante që ne kemi këtë shprehje që ti mund të zgjedhësh një mik, por ti nuk mund të zgjedhësh komshin. Ti mund ta ndryshosh një shok, por nuk mund të ndryshosh dot komshin. Fqinji do mbetet aty ku është, dhe vetmja mënyrë është që ti të mësosh të jetosh me fqinjin. Kjo është dhe filozofia e fondit tonë. Ne synojmë përmes aktiviteteve që të njohim më mirë fqinjet tanë. Dhe shumë e vërtetë ajo që thatë ju. Në ndodhë që numri i njerëzve që marrin pjesë në praktivitete shpeshherë kanë për herë të parë që vinë jo vetëm në Shqipëri, por dhe në vende tjera të rajonit. Pra shumë e vërtetë ajo që ne shpeshherë e njohim më pak rajonin se sa rajonet tjera të Evropës. Fondi jonë është një nisëm që ndikon pozitivisht në këtë drejtim.
që ne të njohim më mirë rajonin, por dhe njerëzit që jetojnë dhe fqinjet tanë në këtë rajon. Sigurisht që do ketë nevojë për më shumë fonde, do ketë nevojë për më shumë projekte, që kjo të vazhdojë të jetë edhe në të ardhmen një nga objektivat e fqinjësisë së mirë në rajon. Ne jemi të inkurajuar nga dëshira që njerëzit kanë për të marrë pjesë në projekte rajonale dhe shpresojmë që edhe në të ardhmen kjo frymë do vazhdojë. Në një pyetje të fundit, ju përmendët pak, sa optimist jeni për vijimsinë e këtij projekti mjaft interesant, mjaft rëndësishëm dhe për Shqipërinë, sepse qendra është Tirana. Është e vërtetë dhe do thoja që fakti që Shqipëria mori sekretariatin, mori selinë sekretariatin Tiranë, ishte edhe si, po përdor fjalën, si një shpërblim për atë politikë të jashme shumë të kujdesshme, shumë të balancuar që ajo ka mbajtur në rajon. Pasi politika jashme e Shqipërisë në rajon ka qenë gjithmonë një nga elementet më të vlerësuar në raport me të gjitha proceset që ndodhin në Ballkanin Perëndimor. Unë jam optimist për vazhdimin e kësaj iniciative dhe ky optimizëm nuk më vjen si pasojë thjeshte ajo çfarë ne bëjmë sot, por unë e lidh këtë edhe me atë që cilat do jenë rrjedhat e Ballkanit Perëndimor dhe veçanërisht në fushën e parafrimit tim me Bashkimin Evropian. Është një kusht që pa marrëdhënie të fqinjësisë mirë, pa zgjidhur problemet e hapura dy palëshe që mund të jenë në rajon, ti nuk mund bëhesh pjesë e familjes evropiane. Në këtë kuptim, edhe kjo iniciative jona, ky fond kontribon pikrisht në këtë drejtim, për zbutjen e klimës dhe për krijimin e marrëdhënieve sa më të mira në rajon. Prandaj mendoj që do jetë një iniciativë që do ka një të ardhme dhe që jam i bindur që do mbështetet akoma më shumë edhe nga qeveritë, por edhe nga donatorët e tjerë, kryesisht të këtu e kam fjalën në radhë parë nga Bashkimi Evropian. Zoti Mura, ju falenderoj për kohën tuaj, kënaqësi. Ishte edhe kënaqësi për mua dhe unë uroj t'ju kemi përsëri bashkë në aktivitetet tjera të fondit. Me kënaqësi. Zoti Sadiku, në radhë parë falenderoj që pranuat të jepni këtë intervistë për televizionin Skan. Do të pyesem një herë në lidhje me këtë aktivitet që u mbaj ditën e sotme dhe sa i rëndësishëm është Western Balkan Fund. Ju falenderoj shumë për interesimin pikëpari. Ky është një aktivitet që ka rëndësinë vet pasi që me këtë edhe fillon zyrtarisht thirrja e tretë për projektet rajonale të fundit Ballkanit Perëndimor. Është me rëndësi tepër të madhe për shkak se është një nismë e cila funksionon vetë pra me iniciativën e shteteve anëtare dhe me vullnetin e tyre, me kontributet që jepen ekskluzivisht nga shtetet anëtare dhe gjithashtu vendimarrja është me konsenzus. Ka rëndësi tepër të madhe edhe për shkak numrit tepër të madh të projekteve të cilat aplikojnë, edhe me këtë kjo është në fakt edhe një dëshmi për rëndësinë që e ka. Edhe shpresojmë që do të rezultojë edhe pozitiv angazhimi ynë që kemi për të rritur edhe më tutje, për të vazhduar trendin pozitiv të rritjes së kontributeve qeteve anëtare në mënyrë që të përkrojmë edhe më shumë projekte se sa që ka qenë rasti deri tash. Në ai që keni parë deri tani, ka dëshirë për të bashkëpunuar? Flasim sidomos me shteteve të rajonit që kanë pasur probleme në kaluarën. Po, kjo është ndoshta befasia më pozitive, ndoshta historia më e mirë prapa gjithë kësaj iniciative, sepse shohim që ka vullnet për bashkëpunim edhe nga ana e organizatave jo qeveritare, edhe nga ana e institucioneve ndryshme, për shembull bibliotekave, kemi pasur rastin e bashkëpunimit mes bibliotekave, po gjithashtu edhe komunave, si struktura, do të thotë si pjesë përbërëse të qeverisjes, do të thotë. Edhe për këtë arsye ne po mundohemi që t'i ofrojmë edhe një mundësi shtesë për ta shfrytzuar pikrisht këtë interesim, sepse fakti që ky fond po funksionon vetë, gjithashtu duke falendëruar edhe drejtorin ekzekutiv Gjergj Murën, po edhe sekretariatin që janë duke bërë punë shkëlqyeshme, është arritë që të ndërtohet një imazh pozitiv i këtij fondi. Edhe faktikisht kjo është diçka që e përcjell në gjitha shtetet anëtare të fondit. Edhe për këtë arsye është një motiv shtesë për neve që të mundohemi që të arrisim kontributin e shteteve anëtare në mënyrë ta ndihmojmë dhe ta them kushtimisht ta ushqejmë këtë interes që ekziston, interes në rritje që ekziston në të organizatat jo qeveritare, institucionet e tjera, do të thotë shteteve të Ballkanit Perëndimor. Po përse për këtë ardhmes, si e shikoni? Është optimiste?
modelin bazë cilit është ndërtu fondi Balkanit perëndimor është fondi Visegradit. Nëse e shohim prej kësaj perspektive ku ka arrit fondi Visegradit, besoj se gjithë do të ishim të kënaqur nëse arrim që në të ardhme të afërt ta kemi edhe do të thotë kontributin që e bën fondi Visegradit, po edhe mjetet që i kanë dispozicion fondi Visegradit në mënyrë që ta kemi edhe një element shtesë të ngjashmërisë mes tyre dy fondeve. Në këtë aspekt, kur e shohim edhe prej kësaj perspektive, kur e shohim fondin e Visegradit, edhe duke e pa përkushtimin e gjitha shtete, mendoj që nuk kemi arsye me dyshu në të ardhmen e fondit Balkanit perëndimor. Po ndërkohë, takimi jo të të ardhmes, çfarë mund të themi edhe për shoqatat që të ndryshme shoqërinë civile? Mund t'i lëshojmë një apel me qëse? Ne jemi tash faktikisht Kosova kryeson me fondin e Balkanit perëndimor këto 2 muajt e fundit të kryesimit. Ne jemi shumë të kënaqur për punën që është arritur sidomos gjatë kryesimit tonë, mirë po edhe kryesuesit para prak natyrisht se ky është një fond i ri dhe për 3 vjet mos kishin kontributi të gjithëve edhe çësia serioze në punë nuk kishim qenë këtu ku jemi. Mirë po, mendoj do të thotë që duhet të vazhdojmë në këtë drejtim, duhet të vazhdojmë me këtë përkushtim edhe me këtë trend pozitiv që e kemi treguar edhe deri më tash. Edhe në këtë aspekt mendoj që edhe puna jonë dhe çësia e qeverive e bën që edhe interesi pastaj i aplikuesve të jetë më i madh, po gjithashtu po mundohemi që edhe ne edhe përmes strukturave qeveritare të shpërndajmë sa më shumë informatën edhe në lidhje me fondet, lidhje me fondin, lidhje me projektet të cilat ekzistojnë, edhe tash konkretisht tash i kemi edhe thirrjen e tretë për projekte. Zoti Sadiku, falenderoj për kontuaj tuaj, kënaqësi. Faleminderit shumë, nësi është i mirë. Faleminderit shumë. Zoti Golgega, në radhë parë falenderoj që pranuat të jepni këtë intervistë për emisionin Paspo në radhë televizionin Scan. Duhet të thonë më njëherë, çfarë mund të themi për Western Balkans Fund? Në radhë parë faleminderit ju për ftesën dhe që po jepni hapësirë një iniciative të tillë si Fondi i Ballkanit Perëndimor. Mund të themi që është iniciativa e parë në rajon për të mbështetur projekte për shoqërinë civile, por edhe për institucionet lokale. Ne jemi shumë krenar që jemi pjesë e kësaj iniciative dhe që kjo iniciativë i ka zgjuar e vetë në Shqipëri, kështu që kjo na bën akoma dhe më dedikuar për ta çuar përpara këtë projekt. Si iniciativë e parë në rajon për zhvilluar projektet dhe bashkëpunimin ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor është shumë e rëndësishme, le të themi puna që është bërë deri tashmë. Kemi patur 2 thirrje përgjatë vitit 2018 dhe vitit 2017, ku janë financuar mbi 50 projekte në gjithë Ballkanin dhe ku mira të rinj por po ashtu edhe njerëz të profesioneve të ndryshme dhe të backgroundeve të ndryshme janë shkëmbyer me njëri tjetrin, kanë zhvilluar aktivitete së bashku, kanë zhvilluar projekte së bashku. Dhe le të themi kjo është ajo qëllimi përfundimtar që ne kemi dhe është ajo qëshia ambitore që kjo organizatë ka mundur të zhvilloj deri tani. Kështu që kjo punë e bërë deri tani vetëm sa po ka filluar, sepse tashmë jetojmë, le të themi, në një epokë ku është shumë e rëndësishme bashkëpunimi rajonal dhe bashkëpunimi me të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor, siç është Serbia, Malizi, Kosova, Maqedonia, Bosnjë-Hercegovina. Çfarë mund të themi për projektet? Ju thatë që janë diku te rreth 50 projekte dhe çfarë mund të themi në aspektin e bashkëpunimit rajonal që kanë krijuar? Këto projekte kanë një element shumë të rëndësishëm, cilin duhet ta kenë në çdo aplikim që ata bëjnë tek ne. Do të jenë më së paku 3 vende, pra 3 organizata të ndryshme nga secili nga 3 vendet minimalisht për të patur mundësinë që të përfitojë nga projektet tona. Kështu që është detyrues fakti që të gjithë organizatat duhet bashkëpunojnë me njëra tjetrën në rajon. Nuk mund të implementohet një projekt vetëm në Shqipëri apo vetëm në Serbi apo një shtet tjetër, por do të ketë një marrëdhënie dhe një shkëmbim në minimalisht 3 vende të ndryshme të Ballkanit Perëndimor. Kështu që ky është një element shumë i rëndësishëm, cilin ne të gjithë kohës mundohemi që ta promovojmë. Projektet që janë zhvilluar deri tani janë projekte shumë interesante. Për shembull mund të përmend së fundmi ka pasur një projekt i cili u zhvillua në Ulqin të Malizi. Ishte një projekt ndërmjet shkrimtarëve të rinj nga gjithë Ballkani Perëndimor, ata u mblodhën një javë me njëri tjetrin në Maltëzi
dhe për gjithë asaj jave zhvilluan, le të themi, idetë tyre për të shkruar, dikush ishte poet, dikush shkruante prozë, ishin gjithë shkrimtarë të rinj, dhe për një javë qëndruan së bashku për zhvilluar idetë tyre, për të mësuar se si mund të shkruajnë më mirë, për të mësuar se kush janë, le të themi, ato temat që të rinjt mund të shkruajnë sot, mund të adresojnë sot, për të ndihmuar, le të themi, edhe pjesën e zhvillimit të bashkëpunimit rajonal. Po ashtu mund të përmend një projekt tjetër interesant që ka të bëjë, le të themi, historinë në Ballkan, e cila është një çështje shumë e ndjeshme, dhe ne kemi një organizatë e cila ka zhvilluar një projekt tillë në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, pra në të gjitha, le të themi, vendet ku shmbahet projekti. Ka qenë një projekt i cili ka synuar, le të themi, zhvillimin dhe njësimin e historisë, pra të historisë që ka ndodhur në Ballkan, dhe po ashtu të trajnimit të mësuesve nga gjithë këto vende në mënyrë që kur të shpjegojnë historinë se çfarë ka ndodhur, kur të shpjegojnë se çfarë është, le të themi, historia jonë e Ballkanit Perëndimor, të jenë shumë të kujdesshëm, le të themi, ndaj sensitiviteteve të ndryshme të cilët nxënësit apo studentët mund të kenë në për këto vende, por gjithashtu të japin dhe një qasje shumë të moderuar dhe një qasje shumë pozitive ndaj historisë sonë Ballkan. Kështu që përmenda këto dy projekte, por kemi projekte, le të themi, fushën e filmit, pra për artistët e rinj dhe regjisorët e rinj të cilët ne kemi mbështetur në festivalin dokumentarit në Prizren. Kemi evente që kanë të bëjnë apo projekte që kanë të bëjnë me teknologjinë, kemi evente që kanë të bëjnë me sportin, kemi patur, le të themi, kampionat në water polo. Është një sport jo shumë i njohur në Shqipëri ose as pak, por në vendet e tjera të Ballkanit është një sport shumë popullor dhe ne të gjithë të rinj dhe fëmijët nga këto vende kemi bërë bashkë në një mini kampionat dhe në një event i cili rezultoi në një bashkëpunim shumë të suksesshëm. Kështu që janë të fushave të ndryshme, janë të moshave të ndryshme njerëzit që përfshihen, por e rëndësishme është që gjitha njerëz bëjmë bashkë në kuadër të zhvillimit të rajonit dhe bashkëpunimit me njëri tjetrin. Zoti Gogega, ajo që ju prekni edhe në teren nga takimet të shumta që u zhvillonin në rajon, a kanë paragjykime shoqëria civile për njëra tjetrën, apo shoqëria civile është gjithmonë ajo pjesa më pa paragjykime e shoqërisë? Nga gjithë punët që ne kemi bërë në teren deri tani, na rezulton që shoqëria civile, organizatat e ndryshme janë, le të themi, pjesa më avangardë e komunikimit dhe bashkëpunimit rajonal. Ne nëpërmjet tyre patjetër që zhvillojmë projektet tona dhe operojmë në punën tonë të përditshme, por kanë qenë ndihmë e madhe për ne. Ne kemi edhe sloganin tonë Supporting Champions of Regional Cooperation, pra ne duam të mbështesim kampionët e bashkëpunimit rajonal dhe jemi shumë të kënaqur që kemi patur shumë organizata nga gjithë rajonit të cilët kanë shprehur interes për projektet tona. Kështu që ata janë, le të themi, një instrument shumë i fortë dhe nxitës për gjithë bashkëpunimin rajonal. Pastaj kuptohet që mund të ketë në vende ndryshme parajgjykime ndryshme, jetojmë në Ballkan, kështu që nëse nuk do ekzistonte ky problem, nuk do kishte arsye që të ekzistonte Fondi Ballkanit Perëndimor, por ne jemi këtu padyshim për të sheshuar, le të themi, këto parajgjykime dhe për t'i dhënë direkt të rinjve, njerëzve të ndryshëm që të shikojnë nga afër vendet e Ballkanit, të njohin nga afër kulturën, njohin nga afër teknologjinë, sportin, historinë e një vendi tjetër, në mënyrë që të heqim gjithë këto parajgjykime, shpeshherë dhe në shumë raste të panevojshme dhe të amplifikuara pa arsye, le të themi, reale, por të amplifikuara nga politika. Kështu që ne kemi vendosur të shkojmë direkt tek njerëzit dhe të nxisim bashkëpunimin ndërmjet njerëzve. Dhe kjo është shumë më e sigurt për të shkuar drejt një zhvillimi të bashkëpunimit rajonal se sa nëpërmjet disa iniciativa tjerave që mund duken ndoshta më të mëdha, por marrin shumë më shumë kohë. Njerëzit me njëri tjetrin, nga sa ne kemi parë në të gjitha projektet, kanë shkuar në mënyrë të shkëlqyer, kanë zhvilluar projekte shumë të bukura dhe kjo ka nxitur edhe një frymë shumë pozitive në gjithë Ballkanin. Çfarë mund të themi për sa i përket të ardhmes? Optimiste, do vazhdoj sfidat ndoshta? Patjetër që ky le të themi këto projekte kanë shumë sfida. Ne kemi thirrjen e tretë tash më të shpallur për rreth një jave dhe brenda 3 viteve kemi menaxhuar që të shpallim 3 thirrje nga një në çdo vit dhe kjo ka qenë, le të themi,
një sukses, sepse nuk është e lehtë për një organizatë shumë të re, me një buxhet të tillë të zhvilloj tre thirrje në tre vite. Sfidat për të ardhmen janë, le të themi, kanë të bëjnë me rritjen e projekteve, pra ne duam të mbështesim akoma më shumë projekte në rajon, pa tjetër që jemi gjithmonë në suportin e ministrive të jashtme të gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor, po ashtu të fondit të Vishegradit. Megjithatë, mbështetja do të kërkohet që të rritet, ne do të kërkojmë akoma më shumë mbështetje në lidhje me projektet, sepse duam që të gjithë ato organizata që duan të jenë pjesë e këtyre projekteve tona të kenë mundësi që të financohen. Do donim që të financonim të gjitha, mundësitë financiare për momentin janë këto, por kam bindjen që në të ardhmen do të kemi më shumë mundësi dhe Fondi Ballkanit Perëndimor do të jetë një sukses që do të vazhdojë, një sukses i cili vetëm do të rritet, sepse sapo ka filluar në 2 vjetë e para, dhe ne na duhet dhe shohim çdo ditë më shumë që ka nevojë akoma më shumë për bashkëpunim në rajon, ka nevojë për më shumë njohje, ka nevojë për më shumë shkëmbime ndërmjet gjitha vendeve. Zoti Kolgega, ju falenderoj për komentuar, tuaj, ishte kënaqësi. Faleminderit ju, kënaqësia ime. Të nderuar teleshikues të Radio Televizioni Skand, ky ishte emisioni Pasport dhe përmbrojmën e sotme, ku ne vendosëm që t'i kushtoni një vëmendje të madhe asaj që është një nga elementët më të rëndësishëm për demokracinë e një vendi, shoqëri civile. Bashkëna të mirë dhe miru takofshim të mërkurën tjetër.